Donë se ka marrë shumë duartrokitje në Shqipëri dhe Itali, asnjëra prej tyre nuk i ka dhënë emocionet e duartrokitjeve të marra nga publiku shkodran. E për të treguar emocionet e finalizimit të këtij koncerti, jo rastësisht, Elajda Dani ka zgjedhur ta çel koncertin me këngën I Believe I Can Fly. Koncerti së shtunës mbrëma është pasuruar me një këngë dedikuar shkodranëve të saj. Pranvera filloi me ardhmë. Por për nga repertori përzgjedhur nga fituesja e The Voice of Italy 2013, mund të themi që nata e mbrëmshme ka qenë nata e vaçes. Këngëtarja shkodrane Elajda Dani nuk ka munguar të dhurojë emocione të panumërta me këngën si vals i lumturisë apo edhe rrjedh në këngë ligjërime. Por surpriza e mbrëmjes do të ishte edhe prezantimi i këngës së re të Elajdës, kompozuar nga Kledi Bahiti dhe me tekst Olti Curit. Skena është ndezur akoma më shumë teksa Elajda ka kënduar një duet me Alban Skënderajn me këngën e titulluar Refuzoj. Menjëherë pas koncertit, këngëtarja tha se nuk gjente dot fjalë për të përshkruar lumturinë dhe vlerësimin e madh që ka përjetuar gjatë shfaqjes, ndërsa paralajmëroi se gjatë verës do të zhvillojë një koncert të tillë edhe në Tiranë. Ishin gjithë njerëz që kishin ardhur vetëm për mua dhe me të vërtetë është një ndjenjë që çdo artist, çdo këngëtar duhet ta provojë. Jam shumë e lumtur dhe edhe një herë tjetër publiku shkëtëran ka bëmë një mbërç, sepse ashtu si ma përpara më ka trajtu si mërët nesh, edhe sot më ka trajtu prapë si mërët nesh, edhe unë prapë njëm në bërç në dajtyre, edhe këj koncert ishte për me shlu bërç një famënyre, por unë sot vijem prapë në bërç në dajtyre, sepse janë me kullushëm. Ndërsa Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Rion Veliaj, vlerësoi se shkodranët e meritonin këtë performancë, ndërsa pa diskutim, Elajda i meritonte të gjitha duartrokitjet nga publiku. Kishte nevojë shkodra me angrit zemrat pesh, edhe kishte nevojë me u inkuraju, dhe kush më mirë se mund ta bënte këtë se sa Elajda që ka inkurajuar gjithë rinë shqiptar. Dhe unë besoj që në Shqipëri, megjithëse gjërat nuk janë perfekte, kush është i mirë, kush ka talent, kush këlqen, vlerësohet. Dhe më vjen shumë mirë që e mundsum këtë koncert për Elajdën edhe për Shkodrën. Performanca e Elajdës është vlerësuar së tepërmi edhe nga këngëtari Alban Skënderaj, i cili duket se jo rastësisht ka vendosur të këndoj këngën Një në 1 milion gjatë koncertit të Elajdës. Publiku ishte perfekt, unë e shijova shumë. Jam i lumtur për Elajdën që kthehet në qytetin e saj. Mbrëmja është ndjekur nga afër nga personalitetet e tjera, si Zyliha Miloti, Erkand Qerimaj, por edhe mjaft dashamirës të këngëtares shkodrane, prej të cilve ka rrëmbyer mjaft duartrokitje.